Media meksikane El Universal ka publikuar një artikull të gjerë për trafiku në drogës nga Sinaloa në shtetet e bashkuarat Amerikës dhe në shumë shtete në Evropë, veçanërisht në Shqipëri. Bosi i kartelit Sinaloa raportohet se është alat me 4 vëlezrit shqiptar hysa. El Universal thot se shqiptarët pastrojnë parate e kokainës në një rrjet të gjerë kazinosh në Meksik dhe Shqipëri. Media meksikane El Universal ka publikuar një artikull të gjerë për trafikun e drogës nga Sinaloa në shtetet e bashkuarat Amerikës dhe në shumë shtetet e Europës, veçanërisht në Shqipëri. Posi i kartelit Sinaloa raportohet se është aleat me 4 vëlezër shqiptar, si pas medias në fjalë. Ismael El Mayo Zambada, i njohur si El Mayo, është aleat i ngushtë me vëlezërit shqiptar, Luftar, Arben, Fatos dhe Ramiz Hysa. El Universal thotë se shqiptarët pastrojnë parate kokainës në një rrjet të gjerë kazinosh në Meksikë dhe në Shqipëri. Autoritetet e inteligjencës së qeverisë federale zbuluan se Ismael Zambada Garcia, alias El Mayo, lideri një fraksioni të kartelit Sinaloa, ishte aleat me mafien shqiptare për të pastruar miliona dollar në biznese, pasuri të paluajtshme dhe investime në sektorin e turizmit bregdetar, shkruan artikulli. Ismael Zambada është ndër personat më të kërkuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe FBI-ja, e cila ofron deri në 15 milion dollar për çdo informacion që çon në kapjen e tij. Për vitin 2000, El Mayo është në mesin e personave më të kërkuar për trafik ndërkombëtar droge. Media në fjalë thot se zhvendosja e parave të krimit dhe trafiku të drogës në vendet ballkanike dhe kryesisht në Shqipëri bëhet për shkak se ato kanë ekonomi të dobët dhe ligji nuk zbatohet. Mirpo El Universal thot se pavarësisht kësaj, 4 vëllezërit hysa janë vënë në shënjestër të autoriteteve. El Mayo kishte krijuar lidhje me vëllezërit Luftar, Arben Fatos dhe Ramiz Hysa, një grup kriminal shqiptar që është vënë në shënjestër nga autoritetet financiare për aktivitetin e parregullt ekonomik të regjistruar në sektor të turizmit dhe kazinove në Meksik dhe në Shqipëri, thot artikulli. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, ditën e sotme ka pritur në Tiranë ekipin e DEA-s, të cilët kanë ardhur në vendin tonë në mbështetje të SPAK në luftën kundër narkotikëve dhe krimit të organizuar. Përmes një njoftimi zyrtar, ambasada bën me dije se agjenti special i administratës së zbatimit ligjor kundër narkotikëve, Brendan Ledi, zhvilloi një takim me Yuri Kim ku biseduan rreth punës që i pret. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, ditën e sotme ka pritur në Tiranë ekipin e DEA-s, të cilët kanë ardhur në vendin tonë në mbështetje të SPAK për luftën kundër narkotikëve dhe krimit të organizuar. Përmes një njoftimi zyrtar, ambasada bën me dije se agjenti special i administratës së zbatimit ligjor kundër narkotikëve, Brandon Lady, zhvilloi një takim me Yuri Kim, ku biseduan rreth punës që i pret në bashkëpunim me SPAK dhe homologët shqiptar. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka kënaqësinë të mirëpresë në Shqipëri agjentin special të administratës së zbatimit ligjor kundër narkotikëve, DEA, Brandon Lady. Ambasadori Akim u takua me agjentin special Lady për ta mirëpritur atë në një ekip dhe për të diskutuar të ardhmen e pranisë së DEA-s në Shqipëri. Agjenti special Lady, së bashku me personelin shtesë të DEA-s, do të bashkëpunojnë në ngushtë me SPAK dhe homologët shqiptar të zbatimit të ligjit për forcimin e partneritetit në operacionet ndërkombëtare kundër narkotikëve dhe krimit të organizuar. Agjenti special Ledi do të mbështesë më tej ndërtimin aftësive në teknikat e hetimit kundër narkotikëve, thuhet në njoftimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Deputetja dhe ish kryetarja Lëvizje Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, thotë se prania e gjentëve të agjensisë amerikane kundër drogës DEA në vendin tonë një lajmë i mirë, pasi tregon rritje të prezencës amerikane në vend. Këtë lajmë dha sot vetë ambasada amerikane, cila njoftoi se Yuri Kim kishte pritur në Tiranë agjentin special Brendan Ledi me ekipin e tij. Duke folur për televizionin Euronews Albania, Kryemadhi tha se kishte kërkuar këtë në çdo takim me amerikanët. Deputetja dhe ish kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka thënë se prania agjentëve të agjensisë amerikane kundër drogës DEA në vendin tonë është një lajm i mirë, pasi tregon rritje të prezencës amerikane në vend. Këtë lajm e dha sot vetë ambasada amerikane, e cila njoftoi se Yuri Kim kishte pritur në Tiranë agjentin special Brandon Lady
me ekipin e tij dhe kishin diskutuar për të ardhmen e pranisë së DEA-s në Shqipëri. Duke folur për Euronews Albania, Kremadhi tha se kishte kërkuar këtë në çdo takim me amerikanët. Unë jam shumë e kënaqur që prezenca amerikane ka filluar të rritet në Shqipëri, për shkak se na pëlqen apo s'na pëlqen ne, partneri ynë strategjik janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ëndra e shqiptarëve është Bashkimi Evropian. Ne nuk mund të kemi integrim në Bashkimin Evropian pa patur një suport tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për arsye nga më të ndryshmet geostrategjike dhe geopolitike, Shqipëria është një vend i vogël në rajon. Përballë ekspansionit rus dhe rritjes së leadershipit të Serbisë, vendi e ka sot të domosdoshëm çlirimin nga përdorimi i parave të drogës. Prezenca e DEA-s këtu, ne e kemi kërkuar me kohë në të gjitha takimet që ne kemi patur. Kemi kërkuar prezencën e DEA-s në raportet që janë bërë. 2.4% e popullsisë shqiptare janë në përdorues të kokainës. Pjesa më e madhe e rinisë shqiptare, prezenca e saj është një sinjal i mirë, u shpreh Monika Kremadhi. Shqipëria ka gati gjysmën e popullsisë në rrezik për të qenë i varfër. Sipas dhënave të fundit të Eurostat, 21.6% e popullsisë në 26 vendet anëtarë të BE-s ishin të rrezikuar nga varfëria dhe përjashtimi social në vitin e pandemisë së 2020. Në Shqipëri, ky tregues sipas Istat ishte sa dy fishi mesatare së BE-s, me 43.4% të popullsisë në rrezik për të qenë të varfër në të njëjtin vit. Shqipëria ka gati gjysmën e popullsisë në rrezik për të qenë i varfër. Sipas të dhënave të fundit të Eurostat, 21.6% e popullsisë në 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian ishin të rrezikuar nga varfëria dhe përjashtimi social në vitin e pandemisë 2020. Në Shqipëri ky tregues sipas Instat ishte sa dy fishi mesatare së Bashkimit Evropian me 43.4% të popullsisë në rrezik për të qenë të varfër në të njëjtin vit. Në vitin 2020 treguesi sipas Eurostat kishte qenë 46%. Në rajon të dhënat janë të disponueshme për vitin 2020, kur ky tregues ishte relativisht më i lartë për shkak të problemeve që u krijuan nga pandemia. Pas Shqipërisë së niveli më të lartë personave në rrezik varfërie dhe përjashtim social e ka Mali i Zi me 38%, i ndjekur nga Rumania me 34.4%, Turqia 34%, Maqedonia e Veriut 32.6%, Bullgaria 31.7% dhe Serbia 29.8%. Si pas përcaktimeve të Eurostatit, rreziku për të qenë i varfër ose përjashtimi social i referohet individve që janë rrezik për të qenë të varfër ose thellësisht të privuar materialisht ose që jetojnë në familje me intensitet shumë të ulët në punësim. Niveli i rrezikut për të qenë i varfër ka në përpërje të tij privimin material dhe aksesin e dobët në punësim. Në Shqipëri, shkalla e privimit material ishte 34.7% në vitin 2020, shkalla tregon përqindjen e individëve që jetojnë në familje, të cilët nuk përballojnë në të paktën 4 nga 9 kategoritë privimit material. 9 kategoritë primit material janë: 1. Pamundësia për të paguar në kohë këstet e kredis apo qiras, blerjet me këste ose pagesa të tjera. 2. Pamundësia për të përballuar shpenzimet për pushime vjetore një javë larg nga shtëpia. 3. Pamundësia për të përballuar një vakt me mishpule, peshk ose ekuivalentin për vegetarianët një herë në 2 ditë. 4. Pamundësia për të përballuar një shpenzim të paparashikuar financiar. 5. Pamundësia financiare për të përballuar një telefon, duke përfshirë telefonin celular. 6. Pamundësia financiare për të pasur një televizor me ngjyra. 7. Pamundësia financiare për të patur një makinë larse. 8. Pamundësia financiare për të patur një makinë. 9. Pamundësia financiare familjes për mbajtjen e shtëpisë ngrohtë në dimër. Personat që janë të prekur nga 4 kategoritë e privimit material janë në rrezik për të qenë të varfër. Intensiteti i ulët i punës është një nën kategori tjetër për evidentimin e njerëzve të rrezikuar nga varfëria. Në Shqipëri ky tregues është vlerësuar 34.7% në vitin 2020. Intensiteti në punësim i familjes i referohet numrit të muajve që të gjithë individët e familjes kanë punuar, kundrejt të numrit gjithsej të muajve që teorikisht duhet të punojnë gjatë vitit 12 muaj. Familjet të cilat konsiderohen me intensitet shumë të ulët në punësim përcaktohen në kufirin 20%. Individët e grupmoshës 18 deri 59 vjeç, të cilët jetojnë në familje me intensitet shumë të ulët në punësim, në vitin 2020 sipas vlerësimeve përbëjnë 11.6%. Sipas Eurostatit, në vitin 2020, në Bashkimin Evropian ishin 96.5 milion njerëz në rrezik të varfërisë ose përjashtimit social, që përfaqësonin 21.9% të popullsisë. Përqindjet më të larta të njerëzve në rrezik të varfërisë ose përjashtimit social
u regjistruan në Rumani 34%, Bullgari 32%, Greqi dhe Spanjë të dyja 28%. Në të kundërt, përqindjet më të ulta të njerëzve në rrezik të varfërisë ose përjashtimit social u regjistruan në Çeki 11%, Sloveni 13% dhe Finland 14%. Ish-kryeministri Sali Berisha dënoi sulmet kibernetike të Iranit ndaj Shqipërisë, të cilat pak ditë më parë paralizuan sistemin TIMS të policisë së shtetit. Gjithashtu më 15 korriku sulmuan dhe sistemet online të qeverisë shqiptare. Në një konferencë për mediat, ai bëri thirrje aleatëve të NATO-s dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të dërgojnë specialistët e tyre në Shqipëri në mënyrë që vendi ynë të kapërcej agresionin kibernetik. Në një akt zuzar, regjimi iranian ka sulmuar dhe e vërteta është ka devastuar sistemet digitale të vendit, çmimin e madh për cilin e paguajnë qytetarë shqiptarë në shërbime, e paguajnë në sigurinë e tyre, jo vetëm shqiptarët. Sulmi që filloi me portalin i Albania kaloi në sistemin TIMS, më vonë me Mex dhe Adams, pa asnjë lidhje me portalin i Albania dhe dje është shtri në sistemin e gjenjes civile. Denoj dhe njerë me ashpërsin më të madhe këto sulme, të cilat në një form përfaqësoj një dhunim të rënd të sovranitetit të vendit, një agresion në një infrastrukturë më rëndësi kritike, si për shërbimet ashtu dhe për sigurinë të çdo vendi. Përpjekjet për të fajsuar kompaninë amerikane janë përpjekje për të fshehur vjedhjet që kanë bërë. Kështu që në këtë kontekst, unë i bëj thirrje NATO-s, u bëj thirrje Shteteve të Bashkuara, me një ekip të gjithanshëm, me specialistë të fushave të ndryshme, të ndihmojnë Shqipërinë për të kapërcyer këtë agresion, duke shqyrtuar të gjithë situatën e sistemeve digjitale në Shqipëri. Kryetari aktual i Partisë Demokratike Sali Berisha ka bërë përgjegjës sot Lulzim Bashën për paratë e lobimit rus, duke thënë se në arkën e partisë të shfutur asnjë qindarg. Duke u distancuar nga kjo aferë personale e ish-kryetarit të Partisë Demokratike dhe duke u zotuar se do të ngremë një komision auditi, do kërkojmë hapjen e një hetimi të plot për të larguar çdo dyshim, u shpreh Berisha për gazetarët. Rikthimi kësaj çështje në qendër të vëmendjes së mediave ndërkombëtare, duke ju referuar zyrtarëve të lartë amerikan, provon atë që unë kam denancuar 10 herë, se Basha është majtur peng me këtë dosje dhe saj duhet të jap urgjentisht përgjigje për origjinën e parave që kanë kaluar nga Binjata tek Nik Muzi. Nga informacionet paraprake që kam, se fondet që Binjata ka dërguar tek Nik Muzin, ashtu dhe një pjesë e madhe pagesave që Basha ka bërë, nuk kanë kaluar asnjë prej tyre, nga informacionet paraprake, them këtu,
nuk kanë kaluar nga arka e PD-s dhe fondet e PD-s. Nuk kanë kaluar. Për këtë arsye, përgjegjësia nuk është e Partisë Demokratike, por është individuale e Lulzim Bashës, natyrisht, për aq sa përfaqëson të ai edhe e partisë, por direkt e strukturave të partisë nuk ka një përgjegjësi. Dhe atyre që janë përfshirë, e Lulzim Bashës dhe atyre që janë përfshirë në këto transakcione, duke distancuar plotësisht nga kjo aferë kryeput personale e ish kryetarit Partisë Demokratike, dhe duke u zotuar se do të ngrem një komision auditi për të bërë transparencën e plot çfarë është e mundur nga ne, kërkojmë hapjen e një hetimit të plot për të larguar çdo dyshim që lidh PD-n me fondet ruse. Këshilli për rregulloren, imunitetin dhe mandatet ditën e sotme ka vendosur që të shtyjë diskutimet për mandatin e deputetes së Partisë Socialiste Olta Gjaçka. Gjatë mbledhjes së sotme u vendos se mbledhja e ardhshme për afatin e hartimit të raportit përfundimtar të mbahet pas 2 javësh. Kanë qenë antarët e Partisë Socialiste ata të cilët kërkuan në mbledhjen e sotme formale një afat 2 javor për të parë dokumentet dhe kërkesat dhe më pas të hartoj raportin. Këshilli për rregulloren, mandatet dhe imunitetin ka vendosur që të shtyjë diskutimet për mandatin e deputetes së Partisë Socialiste Olta Gjaçka. Gjatë mbledhjes së sotme u vendos se mbledhja e ardhshme për afatin e hartimit të raportit përfundimtar të mbahet pas 2 javësh. Kanë qenë antarët e Partisë Socialiste ata të cilët kërkuan në mbledhjen e sotme formale një afat të 2 javor për të parë dokumentet dhe kërkesat dhe më pas të hartoj raportin. Afati për diskutimin e mandatit do të ishte 2 javë. Ky është propozimi im. Këtë argument kam përdorur unë, janë 2 kërkesa dhe e themi le të jetë një afat 2 javor, tha Klotilda Bushka. Ndërkohë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Enke Lejda Libiaj në emër të demokratëve pranoi kërkesën e Partisë Socialiste dhe e pohoj se ky 2 javësh duhet të jetë precis dhe mos të shtyhet dupër. Që e keni shtyrë këtë mbledhje të këshillit me sebepe të paqëna, kjo është e dukshme. E vërtet që janë 2 kërkesa tashmë që janë të ngjashme dhe s'përbën kompleksitet. Argumentet janë identike. Ju keni patur kohë për të njohur me materialin. 3 javë më parë, kërkuat kohë për të njohur me materialet e çështjes, por për ne është me rëndësi që kjo procedurë të shkojë deri në fund. 2 javë, por 2 javë ama, që mos vini pas 2 javësh dhe të vini këtu që ka dhe ca materiale për të njohur, tha në fjalën e tij Enke Lejda Libiaj. Gjatë seancës së djeshme plenare, Kuvendi i Shqipërisë miratoi ratifikimin e marrëveshjes me BE-n 7 vitet e ardhshme të ndihmës financiare. Ditën e sotme ka ardhur edhe reagimi i Bashkimit Evropian, të cilët përmes një statusi në Twitter thekson se mbi 600 milion euro do të vinë në mbështetje të reformave në vendin tonë. Gjatë seancës së djeshme plenare, Kuvendi i Shqipërisë miratoi ratifikimin e marrëveshjes me Bashkimin Evropian në 7 vitet e ardhshme të ndihmës financiare. Ditën e sotme ka ardhur dhe reagimi i Bashkimit Evropian në Shqipëri, të cilët përmes një statusi në Twitter theksojnë se mbi 600 milion euro do të vinë në mbështetje të reformave në vendin tonë. Parlamenti shqiptar ratifikoi marrëveshjen e Bashkimit Evropian për 7 vitet e ardhshme të ndihmës financiare të BE-s, e cila do të mbështesë reformat e Shqipërisë në lidhje